الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot, me bekimin e Zotit Madhrishëm, po fillon Gjelsa Salana e Anglis. Këto ditë përqëndrohuni sa më shumë në lutje dhe ata që kanë mundësi le t'japin edhe sadaka lëmosh që Allahu i Madhrishëm ta bekojë këtë gjelse në çdo aspekt dhe të gjithë njerëzit që kanë ardhur këtu që morën pjesë dhe po ashtu njerëzit në vendet e ndryshme të botës, ahmedianët dhe jo ahmedianët që ndjekin gjelsen përmes MTAs, le të luten që kjo gjelse të jetë e suksesshme në çdo aspekt dhe të jetë e mbrojtur nga çdo sulm i armikut. Në hutben e kaluar u kam dhënë këshilla vullnetarëve, atyre vullnetarëve që u shërbejnë mysafirëve që janë mikpritës, se çfarë masash, çfarë shërbimesh ata duhet të japin. Sot shkurtimisht do doja të tërheq vëmendjen mysafirëve që edhe ata kanë disa detyrime dhe përgjegjësi, të cilat ata duhet t'i përmbushin. Miku, pa dyshim, në Islam ka shumë të drejta, por Islami është një fe e baraspeshuar dhe jep mësim të baraspeshuar në të cilin nuk këshillohet vetëm njëra palë, por të dyja palët. Islami u tregon rrugën e drejtë, rrugën e përgjegjësisë të dyja palëve, që të dyja palët duhet të shikojnë përgjegjësinë e tyre, detyrimet e tyre, të drejtat e tyre, sepse vetëm kështu ne mund të arrijmë të ndërtojmë një atmosferë, një shoqëri prej dashurie e vëllazërie. Hazret Mesiu premtu alayhi salatu wassalam një herë kur tregoi pa kënaqësinë e tij dhe nuk e organizoi gjelsen, edhe kishte treguar edhe arsyen se përse nuk e kishte organizuar gjelsen, edhe arsyeja ishte pikërisht keqsjellja e pjesëmarrësve në gjelse. Domethënë mysafirët që kishin ardhur nuk kishin zbatuar përgjegjësitë e tyre, edhe kështu tërhoqën, kështu shkaktuan pa kënaqësi Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tregoi pa kënaqësinë jo sepse ai kishte pasur ndonjë lëndim të drejtë për drejtë nga mysafirët, por ai tregoi vetë që un kam parë që ju që keni marrë pjesë në gjelsa nuk po i përmbushni të detyrimet njëri tjetrit, dhe jo vetëm kaq, por madje tregoni vetëpëlqimin, tregoni e përsin mbi vetveten se sa mbi tjetrin. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam kishte thënë atyre që ju që po vini në gjelsa po tregoni sikur keni po merrni pjesë në një panair apo koncert të kësaj bote, ndërkohë pjesëmarrja në gjelsa synon shtimin
në takva, në druajtje ndaj Zotit, në spiritualitet dhe në përmbushjen e detyrave të njëri tjetrit dhe në ndjenjen e sakrificës ndaj tjetrit, për tjetrin pra. Dhe kur Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam vuri re që disa njerëz nuk po i përmbushnin këto kriteret, atij erdhi shumë keq, të cilën ai e shfaqi hapur. Kështu që pjesëmarrësit kur vinë në xhelsa, ata nuk janë thjesht mysafir, që si mysafir ata të presin ndonjë shërbim të lartë, por të kenë ndjenja sakrifice, të shtohen më shumë në sakrifica. Dhe edhe arsyeja e organizimit të xhelsës së lanës është pikërisht kjo, dhe këtë ata gjithnjë duhet ta kenë parasysh. Siç u thash, arsyeja është që të shtohemi, të forcohemi në lidhjen me Zotin, të shtojmë spiritualitetin dhe t'i përmbushim detyrimet njëri tjetrit. Për sa u përket mysafirëve që nuk janë ahmedian, ne kemi për detyrë të kujdesemi për ta. Mikpritja ndaj tyre duhet të bëhet sipas të gjitha mundësive tona. Ne duhet përpiqemi maksimalisht t'i mundsojmë çdo gjë mysafirëve jo ahmedian. Sidomos në xhelsa salana edhe këtë vit kanë ardhur mbretër të disa popujve. Ata erdhën si mysafir në këtë xhelse dhe mikpritja e tyre duhet bërë me kujdes shumë të veçantë, sepse është edhe porosia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ne duhet të nderojmë prisit e fiseve e të popujve kur ata na vinë, edhe duhet të shërbejmë atyre siç duhet. Në të njëjtën mënyrë ka plot njerëz që kanë ardhur për të zbuluar të vërtetën, për të kërkuar të vërtetën. Kushdo qofshin ata, ne e kemi për detyrë të shërbejmë siç duhet. Ky është mësimi që na ka dhënë Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam. Kështu që ai duke u dha këshilla vullnetarëve të kuzhinës së tij që ju daq njihni dikë, daq nuk njihni, daq dikush është i vogël apo i madh, daq dikush është i pasur apo i varfër, duhet të shërbeni gjithë secilit. Por kur një ahmedian vjen për të marrë pjesë në xhelsa salana, ai duhet të di që ai është edhe mysafir, por është edhe mikpritës. Vetëm atëherë ai do të shtohet në ndjenjen e sakrificës. Dhe vetëm atëherë edhe atmosfera e xhelsës do të bëhet sa më me dashuri, sa më me paqe. Mysafirët gjithnjë duhet të kenë parasysh që ata nuk duhet të shkaktojnë vështirësi mikpritësit, por duhet t'i sjellin lehtësi. Kjo është porosia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjatë ditëve të xhelsës, këtu nga që organizimi bëhet në mënyrë të përkohshme, andaj njerëzit që qëndrojnë këtu nuk mund të gëzojnë të gjitha ato lehtësi që mund të jenë në një organizim të qëndrueshëm. Këtu kemi çadra ku qëndrojnë njerëz në masë, kemi çadra familjare ku pra banojnë familjet, dhe në këtë organizim sigurisht do të ketë shumë të meta. Mysafirët që vinë në xhelsa që janë të xhamatit, ta janë edhe si mikpritës. Kështu që në vend që ti shikoni këto organizime me sy kritik dhe me qëllimin që këto sektore duhet të na shërbejnë neve dhe ne të zbulojmë dobësitë e tyre, edhe ne pastaj kemi të drejtë që të ankohemi edhe të kërkojmë të drejtat tona, ky nuk është mendim
i drejtë. Këta vullnetar dhe këta vullnetare që ju shërbejnë nuk janë në punës. Kjo është për ullësia e tyre dhe ndjenja e lartë e sakrificës që ata veten e tyre paraqesin për të shërbyer mysafirëve të Mesihut premtuar alayhi salatu selam. Ndër këta vullnetar ka disa të cilët janë njerëz shumë të shkolluar, disa janë shumë të pasur, por edhe për këtë arsye mysafirët duhet të flasin me butësi me vullnetarët dhe të kërkojnë atë që duan me shumë butësi. E nëse vullnetari për shkak të ndonjë problemi kërkon ndjes, atëherë me zemër të pastër, me zemër të gëzuar të pranoni justifikimin ose arsyen e tij. Po kështu kemi plot djeme vajza të reja që shërbejnë si vullnetar, edhe alhamdulillah janë shumë. Disa herë për shkak të keqsjelljes së njerëzve të moshuar ose të rritur, këta të rinj e të reja lëndohen, edhe ky lëndim shkakton për këtë arsye, pra të gjithë mysafirët duhet të jenë të kujdesshëm ndaj ndjenjave të këtyre të rinjve e të rejave që shërbejnë këtu. Çdo ahmedian që vjen këtu, siç ju thash, të mos kujtoje veten si mysafir vetëm, por edhe mikpritës. Ai le të marrë pjesë në këtë gjelse për të synuar, pra le të kujtoje se qëllimi i tij kryesor, primar është që të trashëgojë lutjet e Hazrat Mesihut premtuar alayhi salatu selam, të përfitojë nga bekimet e gjelsës së lanës, të shtohet në spiritualitetin e vet, e jo të kërkojë lehtësira të vogla të kësaj bote, edhe të përfshihet në biseda të kësaj bote dhe në këtë mënyrë të ndot atmosferën e kësaj gjelse. Gjithashtu dua t'u them edhe vullnetarëve sërish që sido që të jetë rrethana situata, sido që të jetë sjellja e dikujt, ju duhet të tregoheni të sjellshëm, durimtar edhe me kuraje të gjerë. Mysafirët çfarëdo gjë që të gjejnë këtu për të ngrënë gjatë këtyre ditëve, sepse duhet të hanë, pra. Shikoni se sa e lartë është kjo ndjenjë që disa njerëz janë oficerë në disa zyra në pushtetet, por vetëm për të shërbyer mysafirëve të Mesihut premtuar alayhi salatu ata marrin leje nga punët e tyre, edhe vinë këtu dhe gatuajnë, bëhen kuzhinier, bëhen pastrues, edhe u shërbejnë mysafirëve të Mesihut premtuar alayhi. Prandaj, nëse gjeni ndonjë, le themi, jo me shihen tuaj ushqimin, atëherë mos u ankoni. Po gjithashtu edhe vullnetarët, nëse ju vinë, dua t'u them edhe vullnetarëve se nëse mysafirët ju vinë, që kërkojnë ushqim, nëse ju kërkojnë edhe 10 herë, qoftë 10 herë në një gjell të shijes së tyre, jepjani. Disa herë në çadrën ku shpërndahet ushqimi, për gjëra fare të vogla shkaktohet në një pakënaqësi, e këtë duhet ta evitoni. Gjithashtu mysafirët le ta kenë parasysh që pasi të ushqehen, pasi të hajnë bukë, të zbrazin çadrën sa më shpejt, në mënyrë që edhe të tjerët që nuk kanë ngrënë ushqim akoma, mund të vinë edhe të ushqehen. Organizatorët përpiqen maksimalisht që të ushqehen sa më shumë njerëz që në raundin e parë, edhe gjithashtu edhe salla, pra çadra ndërtohet sa e madhe. Megjithatë fluksi ka problemet e veta. Nëse do të kemi bashkëpunim nga mysafirët, atëherë do të kemi lehtësi edhe në shpërndarjen e ushqimit. Për mysafirët kemi edhe disa lehtësi të tjera,
banjot ndërtohen sa më shumë, por ju siç u thash se për shkak se organizimi është i përkohshëm, nganjëherë ndodhin avari edhe mysafirët vështirësohen. Këtë gjë ata duhet ta durojnë. Për shembull, mbrëm më erdhi raport që disa banjo kanë pasur probleme sepse një tub ishte qarë edhe për këtë shkak gropa septike ishte bllokuar dhe mysafirëve u desh të prisnin në radhë për pak kohë. Organizatorët pavarësisht se përpiqen që të japin një zgjidhje të qëndrueshme të këtij problemi, megjithatë mysafirët edhe mund të hasin këtë problem edhe për pak kohë. Siç u thash edhe në hutben e kaluar që kemi bërë përmirësim edhe në sektorin e transportit dhe të parkimit, edhe sipas raportit që kam marrë deri më tani, alhamdulillah, ky përmirësim jep rezultate. Dhe fluksi i trafikut kur bllokohet trafiku më përpara, këtë herë ka qenë më i rrjedhshëm. Megjithatë, parkimi dhe transporti këto sektor duhet të bashkëpunoni sa më shumë me këta sektor edhe në ditët në vazhdim. Edhe makinat, edhe individet që do të vinë dhe të qëndrojnë në radhë duhet të presin radhën e tyre. Siç u thash, kemi marrë edhe një parkim tjetër më të madh nga i cili njerëzit do të sillen me autobusa këtu, bashkëpunoni edhe me këtë sektor. Nëse do të kemi bashkëpunimin tuaj, atëherë edhe fluksi do të jetë i lehtë. Në përgjithësi ditën e xumas njerëzit vinin deri vonë edhe më thoshin organizatorët që filloni hutben me vonesë, por si vjet alhamdulillah po duket që njerëzit kanë ardhur në kohë. Kështu që edhe nëse vijoni të silleni kështu edhe në ditët në vazhdim do të kemi lehtësira. Siç u thash edhe herën e kaluar që filloni udhëtimin para kohë në mënyrë që të mbrini në kohë edhe të gjeni edhe vend parkimi sa më përshtatshëm edhe të vini pastaj me autobusa deri këtu. Gjithashtu problemet shtohen edhe në sektorin e sigurisë, kështu që bashkëpunoni sa më shumë me vullnetarët e sigurisë, tregojeni, paraqiteni kartën tuaj të EIMS, edhe gjithashtu ata që nuk kanë këtë kartë të tregojnë kartën e identitetit që prodhohet në Xhelsa Salana, sa herë që ju kërkohet paraqiteni kartën. Dhe kartat që janë për zonat e veçanta mos japni askujt tjetër. Disa njerëz japin njerëzve të tjerë, pra miqve, karta të zonave të veçanta që kanë akses në zona të veçanta. Vitet e kaluara ka ndodhur ngjarje të tilla që dikush i kishte dhënë kartën e zonës së gjelbërt dikujt tjetër, në një miku tjetër ose në një shoku tjetër. Ky veprim është i gabuar. Dhe këtë nganjëherë e bëjnë edhe vullnetarët, edhe nganjëherë edhe përgjegjësit. Nuk duhet të bëni një gjë të tillë. Edhe kontrolluesit, nëse kanë lëshuar dikujt 2 karta, atëherë duhet i kërkoni që të dyja, edhe duhet të shikoni a i përkasin të njëjtit individ apo jo. Gjithashtu, këtë vit organizatorët e sigurisë do t'ju kërkojnë, pra do të kërkojnë edhe njerëzit që sjellin ujë, shishe ujë, pra. Bashkëpunoni edhe në këtë sektor, sepse kjo porosi në ka ardhur nga zyrat e shtetit, dhe të gjitha këto janë masat e sigurisë. Prandaj duhet të bashkëpunoni. Edhe vullnetarët e sigurisë e kanë për detyrë që të kontrollojnë gjithkënd, daq e njohin, daq nuk e njohin, daq është vullnetar apo është mysafir, daq është përgjegjës apo nuk është përgjegjës, duhet ta kontrollojnë. Prandaj ata nuk duhet të kenë ngurim, askush nuk duhet të ketë ngurim në këtë çështje.
Edhe askush nuk duhet i vi keq. Askujt nuk duhet vi keq. Pra. Gjithashtu është e nevojshme që çdo njeri të shoh djathtas e majtas, të jetë i vigjilent për atmosferën, për ambientin. Më e madhja dhe më e rëndësishmja, siç ju thash edhe në fillim, që gjatë këtyre ditëve lutuni sa më shumë. Allahu i Madhrishëm e bekoft këtë gjelse në çdo aspekt. Dëgjoni, ndiqeni të gjitha programet e gjelses, mos u shëtisni andej ne. Dua të them edhe diçka vullnetarëve dhe organizatorëve, që kam thënë edhe më përpara, që vullnetarët le të përpiqen sa më shumë për njerëzit kur nganjëherë vinë në gjelsa pa ngrënë, sepse nuk janë mësuar me mëngjesit, edhe ose nisen me vonesë edhe nuk hanë mëngjesin, edhe vinë këtu edhe për shkak se dreka vonohet, edhe ata disa prej tyre nuk qëndrojnë gjatë pa bukë. Nëse vinë njerëz të tillë në çadrën e ushqimit, çadra e ushqimit gjithmonë duhet të ketë diçka për të ngrënë. Edhe njerëzit e tillë duhet të ushqehen. Pra duhet të ketë sistem që njerëzit e tillë të mund të ushqehen. Edhe të tillët pasi të ushqehen shumë sa më shpejt të lëshojnë çadrën e ushqimit edhe të hynë në shatoren e gjelsës së lanës. Gjithashtu organizatorët e sigurisë të kenë parasysh që gjatë gjelsës së lanës pazari duhet të mbyllur, të gjithë pronarët e dyqaneve duhet të kenë të mbyllura dyqanet. Nëse ata kanë për shembull druajtje për sendet e tyre me vlerë, le të ketë një vend aty ku ata mund të mblidhen, por të mos qëndrojnë në dyqanet e tyre, mund të qëndrojnë në një vend afër ku të ketë sistem që ata të mund të ndjekin programet e gjelsës. Gjithashtu dua të them që edhe diçka që si çdo vit, edhe këtë vit xhamati ka organizuar disa ekspozita. Një prej tyre është e revistës Review of Religions, një tjetër është e qafinit të Mesihut, pra të Isa alayhi salatu selamit. Dhe në këtë ekspozit do të vinë disa jo musliman shkencëtar, të cilët do të japin leksionet, ligjëratat e tyre. Ata që kanë dëshirë mund të përfitojnë nga këto leksione. Gjithashtu projekti Al-Qalam që do të vijojë edhe këtë vit, u jep mundësi njerëzve që të shkruajnë ndonjë ajet me dorë, ndonjë ajet të Kuranit. Kështu që ata që kanë dëshirë mund të marrin pjesë edhe në këtë projekt. Gjithashtu sektori i arkivës ka sjell si vjet disa sendet e bekuara. Kështu që edhe ai do të jetë me vlerë të shikoni. Do të ketë një ekspozitë edhe të fotografive, por të keni parasysh se gjatë gjelsës të gjitha këto ekspozita do të jenë të mbyllura. Gjatë gjelsës merrni pjesë në gjelsë dhe përfitoni nga fjalimet. Dietarët me bekimin e Zotit lodhen shumë, përpiqen shumë edhe përgatisin fjalimet e tyre. Andaj duhet përfitoni nga ato. Le të mos ndodhë që ju të dëgjoni folsin tuaj të dashur edhe të mos dëgjoni fjalimet e tjera. Nuk duhet të ndodhë kështu. Mesiu premtuar alayhi salatu selam thot që të gjithë pjesëmarrësit le të dëgjojnë me vëmendje. Unë për xhamatin tim edhe për veten time dua dhe pëlqej që të mos përqendrohem vetëm në fjalë boshe, edhe të mos e bëj si qëllimin përfundimtar që me çfarë mjeshtrie po flet tjetri, si po na më gjeps folsi. Unë nuk kënaqem te kjo pikë. Unë pëlqej që çdo gjë që thuhet të mos jetë në mënyrë artificiale. Natyra ime dhe karakteri im kërkon që çdo gjë që bëhet të bëhet për hir të Allahut.
çdo fjalë që thuhet, të thuhet për hir të Zotit. Më pas Mesiu premtuar Islam thot, gjithçka që do të themi, le të jetë për hir të Zotit, dhe le të jetë për të kërkuar pëlqimin e Tij, dhe gjithçka që do të dëgjoni, le të dëgjojmë duke pandehur fjalët e Zotit, dhe le të dëgjojmë për të zbatuar ato. Dhe ne të mos marrim vetëm kaq pjesë që duke thënë se sot dik filani ka folur shumë bukur, por të dëgjojmë me synimin që do ta zbatojmë këto këshilla në jetën tonë. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam vijon që muslimanët kanë pasur rënje, një prej arsyeve kryesore është pikërisht kjo. Pra tregon Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam arsyen e rënjes së muslimanëve, që ata nuk dëgjonin me synimin për të zbatuar. Përndryshe, shikoni sa shumë konferenca zhvillohen, sa shumë mbledhje, takime bëhen, dhe sa shumë orator, edhe ligjërues, edhe folës tregojnë për fen, edhe sa shumë poet çajin hallin për gjendjen e popullit. Po pse ata nuk po përparojnë? Madje po bien dita ditës. Edhe këtu po ndodhe njëta gjë, pra këtu domethënë tek muslimanët të tjerë. Arsyeja është pikërisht kjo, që ata pjesëmarrësit e këtyre mbledhjeve nuk hynë në këto mbledhje me sinqeritet. Kështu që këtë gjë kryesore gjithnjë që do të marrë pjesë në këtë gjelse duhet të ketë parasysh, që të hyjë në këtë gjelse me sinqeritet të plot, ti dëgjojë fjalimet dhe ti dëgjojë me synimin që do t'i zbatojë sa të ketë mundësi në jetën e tij. Dietarët ahmedian, alhamdulillah, kanë bekimin e Zotit që ata përfitojnë nga literatura e Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, na përcjellin fjalët e Zotit dhe të dërguarit të Tij, na tregojnë tema të thella të dijes. Nëse ne me të vërtet përfitojmë nga ato, mund të sjellim një revolucion në jetën tonë. Allahu i Madhrishëm i bëft të gjithë pjesëmarrësit e gjelses të përmbushin të gjitha synimet e saj. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.